Mirëmbrëma të dashur miq, mirë se erdhët në natën vonë. Lufta në Siri, ka kohë që ka filluar, ne shpesh herë jemi marrë me to, fillimisht kemi diskutuar se çfarë po ndodh në një rajon që është larg Shqipërisë. Një luftë e cila duket që do të vazhdojë edhe gjatë, ku janë përfshirë edhe fuqitë më të mëdha botërore, por sot ne diskutojmë për luftën në Siri në një kontekst tjetër, duke marrë parasysh çfarë ka ndodhur, duke marrë parasysh që një pjesë e mirë e luftëtarëve kundër regjimit Bashar al-Assadit janë nga e gjithë bota, përfshi edhe shqiptarë. Së fundmi ka pasur arrestime, ka pasur zhurm, ne kemi pasur mundësi të diskutojmë, të analizojmë se si marrin pjesë shqiptarët në këtë luftë dhe a duhet ata të marrin pjesë në një luftë të cilën edhe shteti e ka konsideruar që nuk ju takon. Sepse në fakt lufta në Siri, sidomos kohët e fundit, ne po kuptojmë që po përdoret shumë pjesa fetare aty. Unë sot do diskutoj pikërisht për këtë dhe kam dy të ftuar, njëri prej tyre dhe është një ftuar special, sepse ai vjen pikërisht nga Siria. Dua të prezantoj fillimisht Sheik Faris Al-Salmo El-Tai. Ai është ambasadori paqes i autorizuar nga komunitetet fetare në Siri, nga partitë opozitare, atje njëkohësisht nga përfaqësuesit e fiseve kryesorë në Siri. Nëpërmjet zotrisë ne do të kuptojmë pak a shumë se çfarë ndodh realisht në terren në Siri dhe sa e koklavitur është i gjithë konflikti disa vjeçar aty. Mirëmbrëma, mirëseerdhët. Njëkohësisht në bisedën tonë do të na ndihmojë edhe zoti Neki Kaloshi, ai është imam i njërës prej xhamive kryesore në kryeqytet, në Laprak ndodhet xhamia ku është imam zoti Kaloshi. Mirëmbrëma zoti Kaloshi, mirë se erdhe. Do doja fillimisht ta nisja bisedën me Sheikun Altai, sepse realisht jam shumë kurioze për të ditur çfarë ndodh në Siri, në teren. Aktualisht, si është gjendja? اولا اشكركم واشكر قناتكم واشكر كل العاملين فيها ان فيليم يو فالندروي يوف بيرسوناليست ذا تلفزيون يوي بر فتيسن كي مبوت واتقدم بجزيل الشكر الى الشعب الالباني ذا فالندروي تي جيث بوبولين شيبتار بر ميك بريتين اللي استقبلوني بهذا الاستقبال الرحب الاستقبال الاخوي بر كوت بريتيه كي ما كان بر موا واشكر اعطاء الامكانيه بان اشرح وضع بلدي ووضع شعبي وما هي حقيقة الواقع في سوريا. إذا ما ذا منسين كبوبل شو أنت شبيغوي تفرتيت نسيج فاربندوت نافندين تيم ما بوبلين تيم. فقبل البدء لدي كلمة أرجو أن ألقيها. بارس التفيلوي أن دوت ثمية فيال. لكي نكون جاهزين لكي نتباحث في جميع الأسئلة التي تنعرض من طرفكم. كي تبرغاتي دمي تي أوستيمي غاتي برتهير نبيتيت شيو دوت برشتروني. لأنه يهمنا أن الأهل الغوالي في ألبانيا كمان يعرفوا الحقيقة. سبسا أرنسيش من أرشت بوبل شبتار تنيوهي تفرتيتن سيشفار بندون سيري. نعم. أقول إلى أهلي الغوالي الأخوات والأخوة من الشعب الألباني يدرتهم شطار في ليزر في تمية تكتي بوبل داشو وباقي شعوب العالم الغالية دجيث بوبل بوتوس من إسلام ومسيحية وباقي الديانات شوفشين تا مسلمان أبو كريسيان فنحن المسلمون نه مسلمان نحن مسلمون بالاقتداء وشيعيون بالولاء ne jemi të dërzuar të Zotit. Hadha ya'ni bi annana bi hadha al-amr laysat ladayna ay mushkila bi ay tariq anta mu'min bi rabbak. Ne jemi të dërzuar të Zotit, për kaim ata që dërzohen të Zotit dhe duke qenë kështu nuk duhet pse të jemi problem për tjerë. Likay nughati hadhihi an-nuqta nuqta sunni wa shi'i. Hatta derisa neve të heqim këtë përballjen sunni apo shi, un po them ne jemi musliman pra. Të gjithë. Wa nahmadullah على اننا كما خلقنا الله رب العالمين فلندريم زوتن شي نا كا كريو عندما قال ان خلقناكم ذكر وانثى يتسيلي ثوت القران يو كيمي كريوار مشكوي ذا فمرا وجعلناكم شعوبا وقبائل يو بوم يو ذا بوبوي ذا فيسا لتعارفوا شتنيهني يو تبرپلاسي مي نيتير واكرمكم عند الله اتقاكم شتنيهني يو تبرپلاسي مي نيتير ذا مي مير بري يوش اش اي تسيلي اش مي مير نا ديفوت شوري هذا يعني لأن الإنسان الذي يكون جيدا يعمل لأجل الخير والسلام للإنسان والحيوان والبيئة punon për të mirën e vetes tij, për mirën e njerëzve që ka përreth, qoftë kjo edhe për kafshët dhe për ambientin që e rrethon. Hadha adhun yakun min al-muqarrabina ila rabb al-alamin wa yakun insan at-taqi. Ky është njeriu i devotshëm që e do Zoti.
إذا بهذا الكلام نكون قد ألغينا نقطة بأن المسلمون هم يحبون القتل أو يقتلون أو كذا، هذا الكلام ليس مضبوط. Këtë fjalën doja ta thoj në fillim që të hiqet kjo parajgjykimi që musliman duan vrasin, musliman duan terrorin, mas musliman duan luftë. La, nahnu dinu al-mahabba war-rahma was-samah. Jo, unë kundërshtoj këtë dhe them feja jonë është feja e paqes dhe e mirëkuptimit. Lidhalek mawdu Suria dhe për këtë gjë në tema e Siris qabla kull shay para se gjithash inaha laysat harb dinia hunak dua të them me plot gojë nuk është luftë fetare inama harb iqtisadia siyasia por mund të themi luftë politike ose luftë me interesa ekonomike lakin istaghallu al-ba'd hadhihi an-nuqta dhe në këtë pikë kanë abuzuar dikush wa labasuha ghita dini dhe kanë veshur një veshje fetare Hadha mukhtasar e kanë keq përdorur duke marr parasysh sensibilitetin e madh që kanë për Zotin, për fjalën e tij në Kur'an të gjithë muslimanët anë mbar botës. Po kush e ka keq përdorur fjalën e Zotit në këtë konflikt në Siri? Ana aqul alladhina istaghallu din hum an-nas alladhina taqallu indhum al-ma'rifa. Ata të cilët e kanë përdorur fen në këtë konflikt janë ata të cilët janë ignorant rrethes. Ad-din laysa faqat al-ilm an nata'allam faqat. Feja nuk është vetëm të mësosh diçka. Inma al-insan al-mu'min yajib an yafqaha ad-din. Besimtari I drejtë është që ta kuptoj drejt fenë. Yafqaha ad-din yani yafhamahu. Që ta kuptoj drejt do të thotë që ta kuptoj drejt dhe ta zbatoj në drejtësi fenë. La inna ad-din lam ya'ti likay yaj'al al-qatl baynana. Sepse feja nuk ka ardhur që të vrasë njëri tjetrin. انما هو جسر لكي يربطنا ببعضنا فيا është ajo ur e cila neve na lidh me njerëzit bi an na'ish wa nata'ayash ka bashar fi ala hadhihi al ard që ne të jetojmë me njëri tjetrin si njerëz siç na ka krijuar Zoti në këtë tokë lidhalika qulu anhum samahum Allah për këtë unë drejtohem atyre njerëzve dhe them ju drejtoft Zoti në rrugën e drejtë li anhum yastaghallun nuqtatan hassasa sepse kine shfrytzuar një pikë të rëndësishme dhe delikate wa yulabisu mashakilahum al khassa ghita' dini dhe për interesat të veçanta të disave keni përdorur fen. Wa kama qala sayyidina Isa alayhi salam, si thot zotëria e yn profeti Isa apo Jezusi? Qala ya rab samihhum la ya'rifuna ma yaf'alun. O Zoti im, mos I merr për të madhe ata sepse ata nuk dinë se ç'bëjnë. E kuptoj. Ndërkohë ju jeni ambasadori paqes I autorizuar nga komunitetet fetare në Siri nga partitë opozitare përfaqësuesit kryesor të fiseve. Sa vend ka për paqe, si jeni zgjedhur ju dhe pse jeni kaq I domosdoshëm, ju edhe pozicioni që ju keni në gjithë këtë realitet konfliktual në Siri. Robama ma ana fihi alhamdulillah hiya ni'matum Allah rabbil alamin. A kjo që jam për momentin ambasadori faqes, un fillimisht falenderoj Zotin që jam që më kanë zgjedhur mua. Ana ka hafid la akbar la shuyukh akbar alqaba'il alarabiyya fi alwatan alarabi. Un jam pjesëtar I fisit më të madh që gjendet sot në Siri. Wa aidan akbar qabila fi Suria. Po kështu edhe një nga fiset më të mëdha në vendet arabe. Wa ma'rufun bayna ummati bi annani safirun lis salam, li annani sa'adtu fi duwalin kathira laysat Suria kanat duwal. Jam I njohur në këtë rast sepse nuk kam qenë vetë në ambasadori I paqes për Sirin, por edhe në konflikte të tjera në botë. Duwal ukhra lati ihtajatni fi Afrika wa ghayruha. Për shembull si në disa vende të Afrikës. Fa ana اجدادي الحمد لله جدي كان انسانا مسيحيا jam zgjedhur edhe për faktin se stërgjyshi im dikur ka qenë kristian وهو معروف في جميع الوطن العربي وفي التاريخ العربي është njohur në historinë arabe بانه اكرم من في العرب është I quajtur njeriu më bujar ndër arab وقال عنه محمد عليه الصلاه والسلام سيدنا النبي profeti ynë Muhamedi për të قال عنه بانه كرم مكارم الاخلاق ai person ka makarim al-akhlaq ai person ka poseduar atributet një morali të lartë ana insan muslim sunni un jam një musliman sunni akhi insan mashi'i shi'i kam vlezër sunni kam vlezër akhi ummi wa abi kam vlezër në Siri që janë shiit ummi kurdia nënën e kam nga akbar al-qabail kurdia nënën e kam nga kurdët dhe është nga pjesëtare një nga fisit më të mëdhej të kurdëve në Siri zaujati europia gruan e kam evropiane fa hadha ana al-insan as-suri dhe un ky jam një sirian I zakonshëm na li ajli dhalika adhun annani atabar kal ab al aw al akh wal khadim al haqiqi li sha'bi li ahli
Për këtë arsye, duke qenë i tillë, e konsideroj vetë një shërbëtor të popullit. E kuptoj dhe do ishte ideale sikur të gjithë muslimanët ishin kaq mendje hapur ata që sot po luftojnë. Ne ndërkohë po shohim edhe pamjet nga konflikti në Siri dhe besoj duhet jetë shumë vështirë aty për të mbajtur këtë pozicion që ju keni aty dhe aq më tepër për të gjetur gjuhën e paqes midis njëri tjetrit. Sa përçarje ka? Ukhti al-ghalia. وأرضنا الكرة الأرضية بوتا ose globi i tokës هي حديقة جميلة أكثر ما يتصورها أي إنسان është një kopsht i bukur më shumë se ç'e paramendon njeriu وغنية është me pasuri të panumërta ونحمد الله على أننا متنوعون وأشكالنا مختلفة Ne e falenderojmë Zotin për këtë që na ka dhënë dhe për diversitetin që neve jemi me njëri tjetrin. Fatasawwar law kunna kulluna nafs ash-shay. Imagjino se nëse ne do ishim të njëjtit. Wa tasarrafna nafs at-tasarruf. Do bënim të njëjtit veprime. Rubama satakunu al-hayat mumilla. Do ishte një jetë e vrazhët dhe një jetë e mërzitshme. Lidhalik yajib ala al-insan. Për këtë duhet që njeriu an yattakhidh al-aqlaniyya të gjykoj me logjik wa an yabhath fi al-mustaqbal dhe të shohi përpara lan rabb al-alamin indama khalaqa adam wa hawa se kur zoti gjithësis krijoi Ademin dhe Havan apo Adam dhe Evën sa'alahu adam madha saf'al madha af'al e pyeti domethënë babai njerëzimit Ademi zotin e tij çfarë do të bëj qala lahu rabb al-alamin i thot i kthehet zoti gjithësis al-qalam i thot lapsin ثم ماذا قال القلم pastaj çfarë të bëj lapsin ثم ماذا قال القلم për së tretë herë përsëri përgjigj zotit lapsin ثم ماذا قال امك pastaj i thot çfarë thot pastaj nëna ثم امك pastaj nëna ثم ابوك pastaj thot babai idhan rabb العالمين اكد لنا بان نتعلم pra zoti i gjithësisë neve na ka urdhëruar që të mësojmë fillim وان نتباحث ما بين بعضنا që duke mësuar ne zbulojmë vetë tona të njëri tjetrit. Fi kulli al-umur. Në çdo aspekt jetës. Sadiqini law taqra'in al-Qur'ana biduna aghraat shakhsiya. Duhet të siguroj se nëse do ta lexosh Kur'anin pa ndonjë interes të tjetër, aw al-Injil aw at-Tawrat, ose Injilin ose Torën, lan tajidina ikhtilafan kabiran baynana. Nuk do gjesh ndonjë përplasje të madhe midis nesh. Fa nahnu ma'a al-asaf al-bashar. Por neve fatkeqësisht si njerëz jemi. Nahnu men wada'a al-hudud baynana. Neve i vendosim vet kufit njëri tjetrit. Rabbul alamin ba'atha in Adam wa Hawa ila al-ard. Zoti gjithsesi dërgoi nënën dhe babën e njerëzimit. Wa lam yaqul suri aw albani aw amerikan. Nuk thashë që ti bëu sirian apo bëu shqiptar apo bëu amerikan. Lakin qala kama qultuha qabla al-an khalaqnakum shu'uban wa qaba'il. Por ka thënë ju bëm popull dhe fisë. Min dhakar wa untha. Prej një mashkull dhe një femër li të taarafu që të njiheni wa akramakum inda allahi atqakum dhe më i miri për ju është ai i cili është më i miri në devotshmi që do të thotë yani kun karim bi khairak pra do të jesh bujar hen ala al insan wal hayawan wal bi'a wa arhamhum bëj mirë njerëzit që të rrethon kafshëve dhe ambientin që ti jeton wa qala fi dinina din al islam wa aidan al diyanat dhe këtë ne e dim që është në fen ton islam po e dim që është edhe në fen kristian dhe kështu në fen hebre arham man fil ard yarhamka man fis sama një diçka e cila është midis të tre theve është ai i cili është i mëshirshëm në tokë do mëshirohet në qiell fa kullama yahsal yaf'aluhu al insan dhe çdo gjë e keqe që neve na ndodh për duarve të njerëzve pra. Amma an wada Syria. Për sa i përket Siris. A'udhu bina lana hadhi hiya al-mas'ala al-haqiqiyya aw al-mas'ala allati ataina li ajliha wa najlis wa natakallam. Është çështja që neve na ka mbledhur sot. Fi Syria ukhti al-ghalia, nahnu na'ish masihi. Në Siri motra ime dashur duhet ta dish se neve jetojmë Durzi kemi kristian, kemi durz, është një fe e veçantë që ndodhet në Siri sot. Muslimin, kemi musliman. Wa aidan zaradesht. Kemi edhe zaradesht janë një fe e vjetër perse. Wa indana 47 tariqa la ahlina alladhina yu'minuna biha Allah rabbul alamin. Ne kemi 47 tarikate të cilat pretendojnë që të shkojnë te Zoti, pra rrugë të cilat duan të shkojnë te Zoti. Idhan Syria pra Siria هي ارض الحضارات كما تعلمون është njëkohësisht toka e civilizimeve të hershme siç dihet ne takallam al hadara akthar min 7000 flasim për një civilizim i cili është
مي فيدر سي 7000 فيت. نتكلم عن هذه الأحرف التي أنا وأنت نكتبها ونقرأها. فلاس برين سيل سيفيلزيمي تيلي نيفا نكام سوار تشتشكوين مكتشكوين تشتيكا بربارا ذا أون. سوريا الغالية أرض أول الأبجديات. سوريا شتوكا سيفيلزيمي تيلي إكادا نيرزيمي تشكريم ذا كنديمين. وبالنسبة لي درت أنا 69 دولة في حياتي. برسي بركت أون كام فيزيتور جيجد نون تشتيد ديرم سوت. أتكلم سبعة لغات. فلاس شتات جوت هوايا. كتابة وقراءة الحمد لله. نشكريم ذا لتزيم. ووجدت بأن فعلا سوريا هي أرض الأجداد لكم كلكم. كام جيدرو سي سوريا أشت فندي استرجيش فتان برباشك. أثبتتها المختبرات الأمريكية والبريطانية. كتا أون نوكر سي أثمون با إفردتوين أشكن ستارت أمريكانا با بريطانيز. كيف أصبحت سياحة الجين البشري إلى جميع دول العالم؟ إذا إفردتوين سي سيكا لفيزور جين يرزور نبر بوت. فأظن كل إنسان يحب أجداده وأصله. Dhe them se çdo njeri i cili do stërgjyshërit e tij të hershëm yajib an ya'mal ala i'adat as-salam wal aman li Suria. Duhet të mundohet që të kthejë paqen këtij vendi që ka emrin Siri. E kuptoj, por ndërkohë realiteti nuk është kaq i thjeshtë, edhe besoj që besimi islam nga gjithë çfarë po diskutojmë ne është i rrezikuar kot e fundit. Unë dua që edhe zoti Kaloshi t'jap mendimin e tij. Nga se po rrezikohet sot besimi islam? Edhe është një pyetje për të dy, po më presim përgjigje fillimisht. Shrah li sual. Çfarë rrezikon sot besimin islam? Në çfarë situata është? Fillimisht dëshiroj t'ju falenderoj për ftesën. Dhe do kisha realisht shumë dëshirë që të kisha ardhur në këtë studio për të fol pikërisht për qytetërimin e këtyre trevave, por ja që konfliktet dhe lufta na detyron të flasim për një betejë që tashmë po zgjat mbi 3 vjet. Dhe realisht është një betejë ku kanë humbur jetën shumë njerëz, shumë gra, shumë fëmijë, jo vetëm sirian, por thuajse nga gjithë bota. Dhe konflikti në Siri normal shikohet më shumë në aspektin e vazhdës së pranverës arabe, ose të ashtu quajtur pranverës arabe. Dhe ndoshta shumica që kanë shku të marrin pjesë në atë konflikt, kanë mendu që edhe aty do ndryshoj regjimi dhe sistemi, ashtu si që kanë ndryshu në vëndet e tjera. Egjipti, si që Tunizia, Libia, Emirat. Dhe ndoshta ka qenë një eufori që edhe këtu do ndryshoj shpetë. Por pikërisht duke u kthyer tek ajo që citoi më parë dhe parafolsi, se duke qenë se Damasku është një qytet mbi 7000 vjet, ku është një kulturë, po themi, shumë e vjetër, ku duhet përmendim se atje realisht kanë emigru nga gjithë bota dhe përpara, para luftës, bëhet fjalë në shekujt më parë, kur ka pas konflikte në vendet po themi të ish bashkimit sovjetik, kur ka ardhë komunizmi, një numëri konsiderushëm i njerëzve ka emigru për në Siri, si shka në emigru nga Shqipëria, bëhet fjalë para një shekulli, ka pas familje shqiptare, kosovare, po themi shqiptarve të Kosovës, do themi dhe ka në emigru në ato treva. Ne, si shqiptarë, kemi pas atje dhe një zëvendës ministër të arsimit, në Turqi, në Greqi, në Siri, më falni, ka qenë para 6 muaj ka qenë për vizitë në Shqipëri dhe ku me dhimbje tregonte se si i është djeg biblioteka që ishte pasuria e tij. Por ky konflikt që tashmë ka marrë për masa mbar ndërkombëtare. E ka bërë djepin e një kulture. Dhe realisht djepin e një kulture e ka shndruar në konflikti fetar. Këtë vend që është vendi i qytetërimit është shëndruar në një betejë mes komunitetesh të ndryshme, betejë mes fraksionesh të ndryshme, betejë mes, po themi, mes shumë aktorësh që realisht janë sot në Siri dhe pikërisht për këtë anormali që është kriju atje, për këtë mosqartësi të asaj se çka ndodh de facto atje. Kush lufton, ne, për çfarë lufton? Absolutisht që un kam bindjen time personale që shumica e atyre që
luftojnë në grupe të caktuara nuk kanë idenë se për kë luftojnë realisht. Tashmë mund të luftohet për hir të luftës. Por lufta kurrë nuk duhet të jetë për hir të luftës. Dhe lufta nëse ndonjëherë legjitimohet ndonjë betejë është gjithmonë kur ajo betejë është në funksion të paqes, por jo të luftës. Dhe pikërisht për këtë ne që në fillimin e këtij konflikti ne si hoxhallar në Republikën e Shqipërisë jemi shprehur kategorikisht kundra pjesëmarrjes ton të bëhet fjalë të muslimanëve në ato troje në atë konflikt. Jemi shprehur që ne mund të kontribuojmë atje, po mund të kontribuojmë për ata të cilët janë largu, kanë emigru, mund të kontribuojmë për paqen. Në funksion të paqes, në funksion të lehtësimit të vuajtjeve dhe dhimbjeve të atyre që kanë lënë shtëpitë e tyre, që kanë lënë trojet e tyre dhe që janë strehuar nëpër kampe në Turqi, në Liban, në Jordani, e gjetë në kufit rreth Sirisë, sepse realisht roli i individëve, roli i shoqatave, roli i komuniteteve në të tilla raste është rol për të ndihmuar nevojtarët. Kurse roli për të përdor armën është një rol që ju përket instancave shtetërore, është një rol që ju pret, që ju përket ushtrive, është një rol që ju i përket. Pra është tjetër kush që e ka këtë tagër nëse e shikojnë të arsyshme. Ashtu siç kemi ndjekur gjatë gjithë kësaj periudhe që nga komuniteti ndërkombëtar bëhen përpjekje nga më të ndryshmet në funksion të paqes. Po, mundohen të gjenden rrugët e mesme për të mos e shtuar konfliktin, për të shuar atë. Pikrisht pra, ne dhe kjo është ajo paqartësia që mund të ketë pas ndonjë individ që ka marrë rrugën, por me shku me të kontribu atje dhe fatkeqësisht në vend që të kontribojnë për në funksion të paqes në Siri, mundet ndoshta të jenë bën pjesë dhe palë e konflikteve atje. E konflikteve të vogla, të brëndshme, të vogla, të cilat e mbajnë gjallë të fraksioneve të ndryshme. Konfliktin e madh. Dhe realisht, dyshoj që ata që kanë shku, unë përpiqem, po them në rolin tim si hoqë, si imam, të justifikoj, po është shumë vështirë me justifikoj. Është e vështirë. Është e vështirë. A ka luftë në emër të Zotit dhe apo e keq përdorin luftën duke bërë thirrje për një luftë në emër të Zotit në Siri? Dhe çfarë duhet të mendoj një musliman që dëgjon dikë që e fton në emër të Zotit marri pjesë në një konflikt? Në lidhje me këtë, profeti jon Muhamedi alayhi salam e ka përshkruar shumë qartë. Ka thënë mos e kërkoni kur luftën. Mos e kërkoni kur konfliktin. Vetëm në një rast, kur ai vjen tek dera e shtëpisë, pra njeriu e legjitimon veten vetëm në atë moment që i rrezikohet familja e tij, jeta e tij, jeta e fëmijëve, jeta bashkëshortes. Në të tilla raste, është ajo shka mund ta justifikoj luftën ose vetëmbrojtjen. Përdorimin e armës. Kurse, në raste të luftës, ose po themi jashtë kësaj suaze, mund të ndodhë vetëm në kuadër të ushtrive legjitime mirë që janë në funksion që i drejton shteti. Pra nëse politike institucionale. Nëse dikush është në rolin e tij që tashmë bota ka evolu dhe janë, po themi, janë ushtrit që merren me anën e betejave. E kuptoj, por realiteti ndërkohë është krejt ndryshe. Sa përqind e atyre që luftojnë sot në Siri, luftojnë në emër të Zotit? Li ajlillah. لأجل الله جهاد يعني في سبيل الله لأجل الله أظن لن تجدين أي إنسان دو ديش سنة أمر زوتت نوك فلفتون أسنيري لن تجدين ستجدين فقط الأخوة وأهلنا الشباب الذين تم الانغرار بهم تم غرهم
بالديانه الاسلاميه duhet të dish se gjenden vetëm disa njerëz të abuzuar në mendjet e tyre që kanë nisur dhe kanë shkuar në Siri. Zawju ukhti. Për shembull një shembull, kefi sheh. Yaqulu li zawju ukhti. Në dhëndri im, pra burri i motrës. Yaqulu li sheh tasawwar. Pra mendo pak. Yaqulu laka al-libi. Të thot ty një libian. ليبي اتى للجهاد يقول فين ني من ليبيا هو يقول هو ليس للجهاد بالنسبه لي بر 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 جهاد سو يقول انني اتيت لاخذ روحك اون بو اي بو ثوت اي ليبيان ثوت اون كام اردر تو كي تمار سبيرتين تن لانني انا يد الله سبس دوري مش دورا زوتيت فان كنت بريئا نسيا اي بافايشن ستذهب الى الجنه دو تشكوش نبارايس وان كنت مذنبا nëse je gjunaqar. Sayatasarrafu Allahu bika kayfa ma yasha. Do vendosë Zoti për ty se çfarë do të bëj. Fa idhan asalu hakadha al-ukhwa. Dhe un po i pyes në këtë mënyrë këta vëllezër. Man a'taka hadhihi al-wazifa? Kush t'a dha këtë profesion? Man wakkalaka bi hadha al-mawdu'? Kush të ngarkoi ty me këtë punë? Hal fa'lan kallamaka al-anbiya? A mos të folën ty direkt profetët? Hal 'adu ila al-hayat li ajlika anta faqat likay taqtul? U ringjallën profetët dhe folën me ty? Lizalik ma al-asaf al-shadid. Që të thon ty të vrasësh njerëz? Hum ba'dhum ya'khudhu al-Qur'an al-Karim. Për këtë arsye, për fat keq, disa e marrin Kur'anin. Wa qablaha hasalat aidan fi Europa. Yani hatta ikhwatuna al-masihiyin aidan asbahat hurub bainahum. Do të thotë se kjo që po ndodh sot në Siri ka ndodhur dikur edhe në Evropë midis kristianëve, duke abuzuar me katolik o katolik, siç është konflikti i protestantëve katolikëve. Ana aqul ladaina silahun akhar alladhi rabb al-alamin aidan أكد لنا بأن نستعمله. Ne kemi një armë tjetër të cilën na ka lejuar Zoti që ta përdorim. وثقي تماما هو أقوى الأسلحة. Dhe dua të dish se kjo është arma më e fortë. أقوى من المدافع والطائرات. Më e fortë se avionët dhe tankët. وهو بأن نحارب أهلنا. Dhe kjo është që ne të luftojmë me بالمحبة. Me dashuri. بالرحمة. Me mëshirë. بالسماح. Me harmoni dhe tolerancë. بالاحترام الكافي. Duke respektuar tjetrin, بغض النظر عن اشكالنا, duke marr parasysh diversitetin tonë, وعاداتنا وتقاليدنا, duke marr parasysh traditat e ndryshme tona, ولغاتنا ولهجاتنا, gjuhët tona, dialektet tona, وآرائنا وطرق إيماننا بالله, mendimet tona dhe rrugët tona që ne kemi gjithë secili që të shkojë te Zoti. أظن هذا هو الدين والكتب السماوية التي نزلت ليس أظن إنما أنا متأكد بانه بالانجيل ضمن po të them se kjo është feja e cilën e ka zbritur Zoti. Në Kur'an ose në Taurat. Qoftë feja e thon sipas Ungjillit, sipas Torës apo sipas Kur'anit. Ata ala hadha ma aqulu. Me të vërteton këtë që un po them ty sot. Ne do të shkëputemi vetëm për pak publicitet për të rikthyer në pjesën e dytë, por uroj shumë që ta kenë dëgjuar sa më shumë besimtar musliman, sepse është një leksion në emër të fjalës së Zotit, të fjalës së vërtetë të Zotit, edhe jo të asaj të keq interpretuar për interesa të gjithfarëdhëshme. Pas pak do të rikthehemi prapë. Jemi rikthyer, jemi në pjesën e dytë. Shumë luftra janë bërë në emër të fesë, shumë dobësi të njerëzve kundrejt krijuesit janë përdorur për fushata të tëra spastrimesh etnike, konfliktesh të cilat në fakt kanë pasur interesa krejt të ndryshme nga ato çfarë janë predikuar. Sa po rrezikon sot lufta në Siri ta kthej Islamin apo ta rrezikoj Islamin si fes? Sa po rrezikohet sot Islami nga kjo pjesë, nga ekstremizmi? Sa i rrezikuar është? Unë dëshiroj të theksoj se Islami si besim, Islami si fe, Islami si doktrin nuk rrezikohet as pak. Ajo shka mund të rrezikohet, është që disa besimtar mund të rrezikojnë vetet e tyre me kesh interpretimin e disa koncepteve të islamit. Por në qoftë se këta besimtar që kesh kuptojnë bëjnë gjithmonë më tepër, a rrezikohet Islami? Kjo kategori kur nuk ka qenë shumë dhe kur nuk ka qenë tepër gjatë gjithë historisë së Islamit. Ne edhe sot që po flasim me fjalë, nëse do bëjmë një bilanc
del që nëse dikush e ka marrë këtë hap, nëse dikush e ka marrë këtë hap, po themi, në këtë dimension, është shumë i kufizu, por ajo shka e rrezikon keshkuptimin mbi fen, është kur ne zmadhojmë atë që është e vogël, është kur ne i japim më shumë se ç'duhet rëndësi asaj që de facto nuk është në atë shkallë. Për shembull, ne në Shqipëri, në rastin në fjalë, në luftën në Siri, po themi, kanë shkuar me 10 persona. Pra, me 10 persona. Ne nuk e dim numrin e saktë, por janë me 10. Po themi me 10. Jemi në rregull këtu. Ku nga gjithë shtetet e botës mund të kenë shkuar dhe me qindra. Kanë shkuar dhe me qindra. Ajo shka është shqetësuese, është se ne nuk kemi qenë objektiv dhe me këta 10 që kanë shkuar. Unë do të marr vetëm një shembull. Po. Njëri prej personave që kanë ndruar jetë ndër të parat atje nga Vlora, që quhej Ermali, mbi emrin nuk më kujtohet, është një person që se ka thënë kërkush në media që bashkëshortën e ka siriane. Dhe ka qenë në konflikt atje, ka jetuar në Siri, ta afërmit ka shku tek ta afërmit e bashkëshortës në Siri. Dhe është përfshirë. Dhe është përfshirë në konflikt dhe ka ndruar jetë. Tani, si tani të themi që ky person është një i mirë pregaditur nga një X celul dhe ka shku të bëj hatan atje? Pra ky është një, po themi, deformimi një fakti. Fakti tjetër është që edhe 2-3 persona që sot janë në akuzë dhe që, po themi, kryesor që i ka emrat të cilët publiku është njohur gjatë kësaj jave, që deri në këtë moment janë të akuzuar dhe jo fajtor, dëshiroj ta theksoj kot, sepse ne tashmë i kemi bërë fajtor në mediat shqiptare, ato janë bërë fajtor. Folim të vërtetën. Po, edhe sepse janë zbardhur një pjesë e përgjimeve të prokurorisë. Në mediat ata janë shpallë fajtor. Kjo është një gabim që duhet të jemi, ne nuk mund të shpallim fajtor ata para gjykatës. Por a vlen të protestohet sa ko ata janë persona në hetim? Çfarë mendojnë për media, çfarë mendojnë për shtetin, si ka vepruar, çfarë mendojnë për besimtarët që kanë protestuar? Në Shqipëri prapë vim edhe ke, po e shtjellojm pikrisht këtë keq interpretim. Patjetër. Realisht në Shqipëri nuk ka pas protest në konceptin e protestës. Ka pas 5, 6 apo 7 persona që janë gjetë pranë gjykatës, atë ditë që ato kanë dalë nga burgu për me ishun gjykatë. Dhe realisht këtu, për gjithë ata të cilët e njohin Tiranën dhe e din burgun dhe krimet e rënda, dhe me sa kam dëgju, nuk e kam djenit plot, po me sa kam dëgju, se ka dhe një tunel të nëndheshëm ku e lidh burgun me krimet e rënda, po themi policia i mori nxori me fugon, sikur me nxjerr para këtyne besimtarve që të shi dhe ju bani një veprim, se mund t'i kalonte shumë mirë qetësisht, po themi dhe të mbyllej ajo seancë, por dhe mënyra se si doli, pra e gjithë kjo. Të gjithë e kanë tepruar nga pak. Është pak e egzageruar. Të gjithë e kanë tepruar. Dhe kur egzagerohet, realisht ajo që ka është frika e përgjithësi, po themi, në funksion të drejtësisë, ku në Shqipëri e dim se drejtësia është institucioni më i akuzuar për mosmbajtje të drejtësisë de facto. Pra kjo është një realitet që mund ta themi. Dhe tani pyetja është në këtë rast a me të vërtet do jap drejtësia në Shqipëri? Sepse ka rezultu se nuk e ka dhënë drejtësinë shumë herë. Nëse këta persona, kjo prapë është një pyetje hipotetike, nëse këta persona dalin të pafajshëm nesër, si shka pas precedent që kanë dalë të pafajshëm? Po, i kemi trajtuar dhe rastet e tjera. Por në kohën, në atë kohë, kur janë arrestu, media i ka shpall fajtor. Dhe kur mas 2 vjeç ato kanë dalë të pafajshëm, askush se ka marrë vesh përveç se ndonjë gazete si lajm sikur ndodh për një ngjarje normale dhe u liru filani sikur më thanë vdish filani. Po realisht ata janë shpall fajtor. Në opinionin publik ata ndjehen me faj. Edhe pse drejtësia tha jo, pas mi gabu nëse do të themi. Kemi kapur. Do të bëj vetëm një pyetje. Nuk po merremi me rastin konkret, por të kaluar më pas bisedën edhe tek
zotria që vjen nga Siria, nuk po merremi me rastin konkret. Një imam që në një xhami bën thirrje apo predikon në mënyrë të tipit, të krishterët janë armiqt tan. Të shkojmë në luftën në Siri, domethënë thirrje si këto që po i shohim edhe me me pamje dhe që të gjithë i kemi parë pak a shumë në në YouTube, video të publikuara kohët e fundit. Po të shkojmë në Siri të luftojmë, kjo është ajo çka duhet të bëjë çdo musliman e tjerë e tjerë. Të krishterët janë kundër nesh. Shteti është kundër nesh. Të gjithë janë kundër nesh. Të mundohemi të bëhemi bashkë e tjerë e tjerë. A është fajtor? Shiko. Bëri. Ai edhe për para kujt? Tani. Ai person që shprehet në këtë mënyrë, pra që i shpallë të gjithë armiq nëse do ta përkufizojnë, ai person realisht ka gabu në atë që ka thotë. Por ajo që unë do të kundër përgjigjem, nëse ky person ka bindje të gabuara, ka koncepte të deformuara, pjesa e mençur e kësaj shoqërie, çfarë do të bëj? Po themi kur them pjesa që do të thot, këtu vjen duhet të jetë në pah roli i komunitetit musliman, që nëse dikush në bashkësinë e tij, në bashkësinë e komunitetit musliman, ka ndonjë ide, ndonjë ide të gabuar, ka ndonjë pikpamje të gabuar në fushën e fes islame, duhet që të ketë persona... Edhe këto e predikon, fal, se nuk është pak pjesë këtë pozicion. Duhet të ketë realisht një grup teologësh, një grup dietarësh të fushës së fes, ku këtë person ta marrin në analizë, ku këtë person, këtë personi ti kërkën llogari, se realisht ato ide që ka X person apo Y, unë shtroj një pyetje, a përmirësohen këta ide kur futet në burg? Pra burgu, a ja zhbën këta ide, koha do ta tregoj. Pra, këto ide ka nevoj, pra ai mund të ketë ca paqartësi në disa versete të Kuranit, që ka nevoj për t'ja shpjegu, që ka nevoj, pastaj nëse dështojnë të gjitha përpjekjet, kjo atëherë mund të merren organet tjera kompetente, por realisht, këtu duhet kishte një rol pak më aktiv institucioni i komunitetit musliman. Absolutisht. Edhe i kthemi Sheik Faris Al-Salmo Al-Tai. A ka sot dy islam, flitet gjithmonë për dy islam? Po po themi në diskursin e përditshëm, në retorikën e përditshme. Flasim për islamin radikal dhe islamin normal, po themi apo islamin e vërtet që nuk është problematik. Çfarë është islami radikal? Janë të shqetësuar muslimanët për islamin radikal sot? Ukhti al-Ghalia. Naam. Ukhti al-Ghalia. صدقيني دوت مبسوش لو كانوا هؤلاء الناس نسا عطا نيرز يعرفون ما معنى الجهاد الدين سجدوت فوت فعل الجهاد لكانوا استحوا من أنفسهم دوت البروشي من ذات التورة لكان أصبح الخجل في وجههم دوت سكوشي من فتورة التورة لأن موضوع الجهاد موضوع الجهاد تشيشتي الجهاد هو بأن نبذل بالجهاد في حياة الإنسان ne jemi të urdhëruar të luftojmë me jetët tona, me vetët tona. Wal hayawan wal bi'a. Duke përmirësuar vetët tona, njerëzit rrethojnë kafshët dhe ambientin ton për ta përmirësuar. Ai li yujahid li kay ya'ish al insan. Pra të luftojmë që ne të jetojmë sa më mirë ato që na rrethojnë. Wa laysa li qatluhum. Pra të luftojmë që të përmirësojmë ato që na rrethojnë dhe jo të vrasim. Lidhalik ma yaf'alunahu al an. Pra them ata që bëjnë këtë punë sot në Siri. Huwa sadiqini laysa lahu alaqa bil adyan wala bid din al islami. Kjo punë nuk ka lidhje me asnjë lloj feje dhe aq më shumë me Islamin. Walau law astata'u an yaqna'uni ana. Dhe nëse do vinë dhe të më bindin mua për shkak të muslimin ose muslimanët, la athbutu bi innaha nihayatud dunya. Atëherë do të thoja me plot kuptimin e fjalës se ka ardhur fundi i botës, nëse do ishin të gjithë muslimanët si ata. A i konsideroni ju këta musliman? A janë musliman këta? La. Për ju? La, la. La astati'u an aqula bi annahum muslimin. Për mua nuk janë musliman. Astati'u bi an aqula bi annahum ta'allamu al-islam lakinnahum lam yafqahu.
muslimane ka për qëllim të dërzuar tek Zoti. Un mund t'i them këtyre njerëzve që këta njerëz janë njerëz që kanë mësuar Islamin në mënyrë të gabuar. Faman la yafqahu jihad, man la yafqahu ad-din. Ai i cili nuk e kupton den fen drejt. Wa yahmiluhu wa la ya'rifu ghayatah. Dhe nuk do që të shkojnë në thelbin e fesë. Wa risalatah. Dhe të shohin atë kuptimin e thelbit të fesë. Saquluha lakin udhrini. Do më falësh pak fort, do them diçka. Huwa mithla zalika al-humar عندما تحملينه 100 kilo min al-dhahab aw min al-hajar. Është një lloj si ai gomar i cili mund ta ngarkosh me 100 kilo flori ose me 100 kilo gur. Wa taqulu lahu ma huwa ra'yuk? Hal al-hajar am al-dhahab? Edhe mund të pyesësh gomarin, çfarë është mendimi yt? Çfarë ke në kurriz, flori apo gur? Sa të nzil al-hamla faqat la ghayr. Ai shpreson që vetëm që të lirohet nga ngarkesa, vetëm këtë doj, nuk ka rëndësi për të se çfarë është mbi të. Fa, ukhwat al-ghawali haula kama qala akhi ta naqi. Si që tha edhe vllajë në kju. Jegjib musaadatuhum li ta'limuhum al-fiqh ad-din. Ne duhet të ndihmojmë ta njerëz që të në kuptojnë fenë drejt islam. Fi jawami'ahum fi marakizuhum. Në xhamit e tyre dhe aty ku mlidhen. Alhamdulillah ad-dunya la zalat fi khair wa baraka. Ne falenderojmë Zotin se bota akoma sot ka një begati dhe një mirësi të madhe ndër njerëz. Ana andi al-biskop aw al-ab fi al-diyana al-masihiyya anna fi Suria. Unë kam lidhje me kryepeshkopin e Sirisë. Al-ab Saad al-Yazji. والاب وابونا لوقا ات لوكا و ات لويس يازجي يازجي هؤلاء اعز اخواني واعز اصدقائي كتا تو دو كريبشكوب اوني كام nga shokët më të ngushtë ايضا هم عزيزون وغوالي على سماحه المفتي وعلى كل رجال الدين الموجودين في سوريا siç ka misi dhe myftiu në Siris dhe myftiu në zonës time لاننا dhe kët misi unë nuk e dalloj siç e kam me kryepeshkopët dhe me myftit ان نفهم الدين prandaj neve duhet të kuptojmë drejt fen لا فقط ان نتعلمه nuk duhet vetëm që ta mësojmë فهؤلاء اظن تمت ترجمه الدين لهم them se përkthimi i fes tek ata wa tam talab fi majal al tarjuma them se është luajtur në përkthimin e ajeteve të Kuranit li ajl aghrad aty është keq interpretuar te pjesa përkthimit po a janë sot muslimanët të shqetësuar për islamin radikal apo ky ignorimi po themi duke thënë që ata janë pak mund të rrezikojë që nesër të bëhen edhe më shumë domethënë mbase po ta pranosh problemin, munde dhe ta zgjidhësh atë. Shikon. Tani muslimanët në mbar botën janë mbi 1 miliard e ca në mbar botën. Dhe muslimanët në përgjithësi si doktrinë islami, nga vetë fjala islam. Pra, normal që është paqë. Është paqë, që njeriu duhet të jetë në paqë me veten e tij, me të afërmit e tij, dhe në raport me besimet e tjera, dhe në raport me besimet e tjera, me kristianët, me hebrejt, muslimanët gjatë gjithë historisë islame, që do të thotë mbi 1400 vjet histori, gjatë gjithë kësaj periudhe ka pas një raport shumë korrekt me muslimanët, me kristianët. Me hebrejt, në gjitha hierarkitë e shteteve islame, ka pas drejtues të gjitha niveleve, nga të gjitha besimet, edhe në tokën e shenjtë, po themi, edhe në zonën që e kap Damasku, Jordania, Kypelgu, Jeruzalemi, ose Palestina, që i themi në kjo komplet kjo zonë. Realisht, historikisht muslimanët kanë qenë në paqë, me të gjithë besimet e tjera dhe kishat po themi si dhe sinagogat e hebrejve u ka qenë garantu besimi madje tek muslimanët si doktrin u lejohet kanë dhe raporte miqësore të martohet me një krishter Të fes të kundër. Që shdo të thot kjo? Të kundër, të fes tjetër, më fal. Tjetër. Do të thot të ketë njëri unë që do kaloj jetën. Pra, ku një muslimani në doktrinën islame,
i lejohet edhe të martohet. Të martohet, të ketë të ndërtoj jetën e ti. Madje jo vetëm kash, por muslimani e ka obligative ti respektoj dhe besimin asaj, që do të thotë, ta shoqëroj deri tek dera e kishës, që ajo të krin ritualet e veta ditën që i takon. Dhe më pas ta shoqëroj dhe të rikthehet në shtëpi si bashkëshortja e tij. Kjo është doktrina islame, ku nuk ka asnjë mëdyshje. Dhe nuk është ka asnjë barierë të kësaj natyre. Tani, dhe realisht, në mbark, po themi botën islame, raportet kanë qenë shumë korrekte. Por çka ndodh? Sot konfliktet kanë më shumë nocionin politik. Kanë më shumë nocionin e konjunkturave të ndryshme që më pas të interesave që më pas, besoj me qëllim ekonomik e politik. Po themi nga më të ndryshmet nuk duhet ta kufizoj as ta përcaktoj. Por ajo që ka ndodhur më pas. A ka një pjesë të muslimanëve, një grup po themi që abuzojnë me konceptet fetare. Po kjo është në të gjitha fetë. Kjo është në të gjitha besimet. Por, kur konflikti ndodhë, si që është rasti në Siri, kjo del më shumë në pa. Që do të thotë, po në këtë vend, në këtë shtetë, para 20 vitesh, ne s'kemi ndëgju se është vrar dikush për bindjen e tij fetare, apo sektare. Nuk kemi ndëgju. Madje kemi ndëgju për një bashkjetes shembullore. Por jashtë të periudhë dhe komunizmit... Tani, kur flasim, por ama, sistemet, që ka ndodhë? A kanë abuzu me fen? Këtë mund të themi me plot gojën, po, kanë abuzu. Po sistemi në Siri, po themi, sistemi, realisht, a ka abuzu si në gjitha shtetet e tjera, po themi... E ka përdorur... A e ka përdorur? Askush nuk mund të bëjt verbin dhe thot se ka përdorur. Realisht e ka përdorur. Pasojat, dhe pasojat sot, dhe pikri këto pasoja, do të thëmë për shemë, çdo president në këtë botë, çdo president në këtë botë, kur në vendin e ti vriten me qindra mijë shtetas të ti, spaku, a duhet t'jap dorëheqje? Po themi. Por kur konflikti agravon, kjo është çështja që u përket atyre. Ajo që ka na përket ne në Shqipëri. Pra, që ne duhet jemi qartë. Unë po them për shembull, normal që këtu ka dhe mungesë informacioni. Nga Shqipëria, unë nuk e di se ka një gazetar shqiptar në terren që të na tregojë se ç'ndodh atje. Në Siri. Në Siri, po them. Ka pasur me periudha të shkurtra. Po them de facto që të ketë siç kanë gjithë mediat e botës. Edhe jo të gjitha për hir të vërtetës, sepse një pjesë e madhe është e vështirë po sot të mbijetosh në Siri edhe si gazetar. Po them çështja tjetër, realisht ku ne, po themi si popull shqiptar, që kemi vujt ca, po themi, ca episode shumë të rënda me çështjen e Kosovës, me konfliktin e 97-s, po themi. Ajo që është Siri i ngjan normal në dimensione shumë më gjëra. Konflikti 97-s tu ishte për disa muaj. Dhe realisht Shqipëria vuajti pasoja. Vuajti gojja pasoja. Por një konflikt i tillë që zgjat mbi 3 vjet, ku ka me tashmë mund të mos ketë një familje në Siri që ka një të vrarë, si nga opozita. E ku si nga të tjerë. Ka përplasje të gjitha natyrave. Të gjitha natyrave. Normal që situata atje është shumë agravuar. Por se i cili prej nesh, kush do qofki, qoft gazetar, qoft, po themi, iftuar, qoft qytetar i thjesht, kur të flasë për Sirin, duhet të matet shumë. Kur të flasë për konfliktin atje, se po flet mbi ca kufoma, po flet mbi ca jet njerëzish, duhet jemi më të kujdesshëm, dhe këtë kam një thirrje për të gjithë, edhe për analistët që i kemi parë gjatë kësaj periudhe, që zihen, që debatojnë, po themi, të gjithë e kanë parë Sirin nga larg dhe shumë nga larg e kanë interpretuar nga lajmet. Dhe dyshoj që shumica flasin vetëm për hir të fjalës. Mund të flasin vetëm për me fol. Flasin për shumë më tepër? Flasin, po them, do them, nuk është se flasin nga një bindje për me kontribu, qoftë për këtu, apo por flasin thjesht për me dalë që po flas
sa më edhe un. Dis kjo është një kategori tjetër po flet që s'kam bëj me ata si janë të mi, të shkojnë ku duan. Po them, un mendoj që kjo natyrë diskutimi nuk është e duhura. Duhet jemi të gjithë nga pak të matur. Duhet jemi të gjithë nga pak të matur. Sepse këto janë çështje delikate, ashtu më tepër kur flasim për jetë njerëzish. Po dua të pyes Sheikun për situatën në Shqipëri. Nuk e di sa ditë keni që jeni në Shqipëri dhe nuk e di sa ditë do të qëndroni. Po besoj keni parasysh në çfarë situatë jemi. A duhet jetë Shqipëria e shqetësuar për ekstremin islam edhe për gjithë çfarë është shqetësuar këto ditë të fundit? أختي الغالية أرجو أن تكون ترجمة وصلتني جيدا لكن أنا ما التمست هنا في ألبانيا وندو أتثم سأعطيك بشوه صوت نشيبري بأنه شعب عزيز وغالي أشني بوبل تبر إداشر برموة تبر إشترين شعب يعرف أن يرحب بضيفه ني بوبل يسيلي ديت أندروي مسافير نتي وشعب يحب السلام والأمان ني بوبل يسيلي دو باكن ده سيغورين فإذا كان أحد الأشخاص في عوائلنا حتى العائلة البسيطة يعني نسا كا ديكوش نفاميلنا تي ني برسون شوفت هذا ني فاميلي إن كان هنا في ألبانيا أو في سوريا أو في أي دولة أخرى نسا كيو فاميلي برا كا كت برسون شوفت كتون شيبريا أو شوفت سوريا أو شوفت نفين تيدر هم يبقون أولادنا حتى ولو إذ كانوا معاقين يعني إذا كان مجنون أو عاقل أو نا إي شايم فميتان شوفت هذا كوري كيمي أنتيكابات أو تباراليزور فعلى الأب اللي هو الدولة أو الحكومة. برا بابا إن شاء الله نكتب تين كتراس الشتاتي. لأن الوطن هي الأم بالنسبة لنا. سبسة برسائل بركة إيش نفعل نجون عربي شيء بابا الشتاتي ده نونا أشت أذيو. هنا ربما اختلف مع أخي نقي بهذا الأمر. نقد بيك دوا هذا النقد. دوا تكون دشتي باك نكيو نقد بيك. على هذا الأب أن يبحث عن طريقة كيفية التعايش مع هؤلاء الأولاد. برسي بركت بابايت برشي نكوب تون شتيت دوت تزيدي ني روك تمير كتا ميرت مفميتة تي شش بوبولي. فإذا كانت عن طريق توعيتهم كما قال أخي تقي بأن يساعدونهم يعلمونهم الآيات والقرآن. نساش روكا بابايت يا غزيد ربما في الجامع مفميتة تي ندوشتا نجامي. أو عندما الأب يرى بأن هناك خطورة على العائلة كلها. ose sheh babai se është rrezikshëm djalit të tij për gjithë familjen. ربما تكون في احد المشافي او في احد السجون. Mund të jetë zgjidhja o të jetë ndonjë spital ose ndonjë burg. فعندما يكون احد الاخوان او من الاشخاص من العائله في سجن ما. Pra nëse ne kemi një person në një burg, يجب على باقي افراد العائله بان لا يروها بانها جريمه عظمى. Duhet ta shohim dhe duhet të themi që jo, familja nuk do, gjithë familja nuk do thotë që na u bë një kriminalitet i madh në shtëpi. Ma tafaluha al-hukuma. Pra atë që bën shteti. Dhe në al-hukuma hadafuha bi an tuhafiz ala hadha alladhi yaghlat. Sepse shteti qëllimi i tij është që të luaj vendin e tij. Wa ala al-bari alladhi ya'mal fi 'amalihi aw fi ma'malihi aw yatamashsha fi ash-shara' aw yadhhab ila ash-shira' fi ahad al-aswaq. Pra të ruaj popullin e tij, qoftë për atë person i cili lutet në xhami qoftë për atë që shkon në punën e tij, qoftë për atë që shkon në një vend tjetër. Adhin in kunna nahnu mu'minin. Pra nëse ne jemi besimtar, fa yajib alaina bi an nahtarima qadatina wa hukumatina. Duhet e kemi detyrë që të respektojmë bindjet tona dhe sidomos qeveritë tona. Wa an nuhafiz ala ma huwa mawjud min mirath al ajdad al ghawali. Dhe duhet që të ruajmë trashëgiminë që na ka lënë të parët tan. Wa huwa kull ma huwa mawjud min athar wa bina wa si. Atë që kemi ne sot. Kull shi ma huwa mawjud. Kjo tradita jon, qoftë ndërtesat që na kanë lënë, qoftë edhe pasurinë që na kanë lënë. La innahu ra's mal li ajalina al qadima. Sepse kjo është trashëgimi që ne do i lëm brezave që do vinë më vonë. Fa nahnu alaina jil al hadir. Pra ne brezi joni sotshëm. An nuhafiz ala hadha al mirath. Të ruajm trashëgiminë ton. Wa nuqaddimuhu lil ajal al qadima. Vetë jap lëm për trashëgimi brezave që do na vinë. Idha astata'na an nughayyir shay'an fihi takunu ni'ma. Nëse ne mund të ndryshojmë diçka, fa yajib an nusallish kama salamna. Mirë, atëherë është gjë e mirë. Nëse ne nuk mund të ndryshojmë diçka për mirë, atë ta lëm ashtu siç është. Arju min ikhwati al alban. Pra dua dhe shpresoj për vëzërv mi shqiptar. Hatta walau kanu yufakkiruna bi annahum ala haqq. Edhe nëse e mendojnë veten se janë në të vërtetë. Bi an la yadhhabu li jihad ila Suria aw ghayr dawla. Që mos të shkojnë në jihad në Siri pra për jihad. Fa nahnu nuridu jihadahum.
لكن بالطريقة التالية. نون نه دوام جهادنا ترى بني روك تيتر. بأن يجاهدوا بالحفاظ على أنفسهم وعلى أهلهم في بلادهم. شتى بين جهاد دوغروه تور فتة تيرا ذا فاميلي ذا تيرا نفندي نتيرا. ويعملوا على تأمين السلام والأمان. شتى بين جهاد بردروه تور سيغورين ذا باش نفندي تيرا. وتأمين لقمة العيش الهنيء. شتى سيغورين ذا بوكن اغويس نيتن برديشمه تتيره فسوريا محتاجه لهم لكي ياتوا بيساعدونا باعاده اعمار البلاد سوريا كان نفوي فرتايرس تش تفين تفين تش تاندرتوين كت فند وليست محتاجه بان ياتوا يدمروها نو كيمي نفوي بر نيرس تش تا شكتروين تاني ويقتو اهل المسكين في سوريا تشكوين تو فريتن نو كت فند برا تش تا شكتروين فندين تا نافراسين ن نيرزي تان ده تفريتن برا كيو كا تشن ده فياله فوند بو Nuk e di si jemi me publicitetin, por do të shkëputemi, do të kthehemi në pjesën e fundit. Unë do doja shumë të sqaroj edhe termin xhihad për gjithë ata musliman që e njohin, për gjithë ata musliman që e din gabime, kanë dëgjuar të keq interpretuar, por edhe ata që realisht nuk i përkasin këtij besimi dhe nuk e din çfarë është ky term, i cili sot ka mbledhur një grup njerëzish të cilët etiketohen si xhihadistët e luftës në Siri apo edhe luftrave të tjera pas pak. Më duket jemi rikthyer në pjesën e fundit, jemi rikthyer për të shpjeguar për të gjithë ata që duan ta dinë, për ata që besojnë që e dinë, por edhe për ata që e kanë dëgjuar edhe kanë mësuar gabim çfarë do të thotë xhihad. Dhe unë dua edhe nga Sheiku, edhe nga Imami Kaloshi një shpjegim të saktë për xhihadin. Po. Normal që fjala xhihad vjen nga gjuha arabe. Që rënja e kësaj fjale e ka bazën tek koncepti përpjekjes. Përpjekje. Përpjekjes. Që do të thotë? Njeriu të përpiqet të përmirësoj veten e tij, të përmirësoj sjelljet e tij, si rrafshin me veten dhe me të tjerat. Koncepti i xhihadit pra starton tek përpjekja, që fillon tek vetvetja. Ajo lufta e brendshme që çdo njeri prej nesh duhet të bëj me dhe një ndër tundimet, instiktet. Dhe një ndër nocionet e xhihad është dhe lufta. Po lufta në konceptin që fillon prej luftës së njeriu me veten e tij, me veset e tij negative, me ignorancën e tij që është vesi më i ulët që ka njeriu, pa dituria e tij që duhet bëj një luftë të vazhdueshme për ta largu ignorancën dhe për të pasuru me dijen, që vazhdon më pas lufta, që do thot, lufta për të kërkuar dijen dhe diturin dhe në konceptin islam, grada më e lartë është ai që përpishet për të marrë dijen. Përpishet dhe termi është mujtehid, grada më e lartë në dijen islame, tek dijetarët e islamit, quhet mujtehid. Që do të thot, ai që ka arrit të posedoj dituri, të kuptoj mirë konceptet e Kuranit, të kuptoj mirë konceptet e thënjeve dhe veprave dhe citateve të Muhamedit alaihi salam, dhe më pas të din të interpretoj shumë mirë këta. Por, do thot, lufta si luft, a ka nga kjo term një pjesë? Normal që edhe, pra, fjala xhihad është një fjalë shumë e gjerë, ku përfshin edhe luftën. Me shumë kuptime. Por, kjo lufta është kuptimi skajor i konceptit të xhihadit. Është një luftë për jetën, jo. Që do të thotë, është luftë për jetën, është luftë që jepet për të mbrojt dignitetin tatë, është luftë që jepet për të mbrojt vatanin, vendin ku jeton, kur kërcnohet, kur kërkohet nga drejtusit, që kanë tagrin e tillë. Problemi që ndron, dhe ky është problemi, që realisht, në Siri ka një konflikt, këtë nuk mund të thot askush, nuk mund të mohoj askush, në Siri ka një konflikt, ka përbëhet një masakër, por ne, dhe kontributi jon si besimtar, si musliman, si predikus të fes, në këto troje
në raport me atë vend duhet të ishte në fushat e tjera. Çë do të thotë? Ne mund të kontribuojmë në luftën në Siri akoma, shumë për luftën në Siri, por ne mund të kontribuojmë për t'ju lehtësuar dhimbjet atyre. Çë do të thotë? Ne të kontribuojmë që ata të cilët nuk kanë ushqim për të hëngër, t'ju shojmë ushqim, me aq sa të kemi mundësi. Që ne të kontribuojmë ata të cilët janë plagosur në atë konflikt, të merren ato të plagosur dhe të shërohen në spitalet tona, ku duhet të jetë një bashkëpunim edhe me strukturat e shtetit shqiptar që t'jap një kontribut. Dhe shteti mund t'i kishte orientuar mësimat. Absolutisht. Dhe realisht dëshiroj ta theksoj se bota islame, ne si popull shqiptar, gjithmonë na ka qëndru pranë. Na ka qëndru pranë në luftën e Kosovës, ku avionët, maunet, vishin pa ndërpreh për t'i ndihmu shqiptarët, për t'i ndihmu ata të cilës ishin largu. Madje, një shtet musliman si Emiratet e Bashkuara, mrenda një periudhe të shkurtër ndërtoj dhe aeroportin në Kukës, e ndërtoj, pikrish në funksion të ndihmave. Pra, ne, si popull, kemi ca borgje për t'la. Ju detirohemi me diçka që të kontribuojmë. Dhe duke kontribuojmë në mënyrën e duhur, mund ta minimizojmë edhe më shumë veprimet e gabuara të dikujt, kushdo qoftë kë. E kuptoj. Sheik Faris El Salmo Altai, e përsëris edhe për ta fiksuar edhe të mos kem probleme me shqiptimin. Jemi tek xhihadi, tek termat e xhihadit, tek keq interpretimi i xhihadit dhe tek ajo çka xhihadi do të thotë në të vërtetë. أختي الغالية، أظن أخي تقي يعني شرح الجهاد بما هو كافي. فمسة لكن أريد أنا دائما أريد دائما أن أوصل الفكرة لإخوتي بالمختصر المفيد. دوت ثم ذن يدشكات تبرم ليذر. نعم يجب علينا أن نجاهد. بو ندتروهمي كتا بيم جهاد. نجاهد بخلاصنا من قلة العلم. Detyrohemi që të bëjmë xhihad për ignorancën tonë që kemi. Yajib alayna an nujahid. Detyrohemi që të bëjmë xhihad. An nujahid bi an natakhallas min al-amrad mithl as-saratan wa ghayruha. Detyrohemi që të bëjmë xhihad kundër sëmundjeve që e kanë goditur njerëzimin. Akid yajib an nujahid. Po, është e vërtetë që neve duhet të bëjmë xhihad. Fi tarbiyatina wa ta'min as-salam wal aman wal mustaqbal al-afdal. Xhihad duke edukuar fëmijët tan në një rrugë الدريت يسيغورون باقين السيغورين ان نجاهد ببناء جسور التآخي ما بين شعوبنا وشعوب الاخرى في دول العالم دتيرومي تو بيم جهاد دوك اندرتوار اورا باشمونيمي ميركوبتيمي و اندرليه ميديس بوبيفه ويجب ان نحاول ان نفهم الديانات الاخرى ونشرح لهم دياناتنا و يمي تو دتيروار برا تش تبيم جهاد تو كوبتين فته تيرفه و نيفت يمي në mundësi që të kuptojnë dhe të tjerë të fenë tonë. Lika e la yasbah ma huwa ma yahsal huwa al'an. Që mos ndodhe ajo që po ndodh sot. Min su'a fahm. Prej keq kuptimeve. Wa an nakhafa ba'dana. Që të kemi frikë. Au nakhjal min ba'dina. Prej disa njerëz që janë prej nesh. Andama na'ti bi insanin la ya'rifu an yaqud as-siyara. Kur ne marrim një person i cili nuk di të japi makinën. Wa naqulu lahu suq. Dhe i themi jepi makinës. Fi hadhihi al-madina fi Tirana. Në rrugët e Tiranës. Madha se jahsul bi ra'yik? Çfarë do ndodhi në rrugët e Tiranës? Hadith. Akid? Dikush mund të rrezikojë jetën. A do ndodhi aksident? Falidhalik ya akhti al-ghalia. Yajib an nu'allim yajib an nusa'adhum bi an yafqahu ad-din. Duhet që ne të ndihmojmë ata njerëz të kuptojnë fen. Wa unashid kull rijal ad-din. Dhe i bëj thirrje të gjithë من جميع الأديان. يو فيدا ما جلار في بعض الجيد كليريك فيدا جيد فيدا. بأن يساعدوا بفقه الدين أن يعطوا فقه الدين للمجتمع. تندي هموين بس انتار ده تورة تاكوبتين فين تورة دريت. لا أن يحفظوا الآيات على الغائب فقط. نوك موندت شنه فتيم سويم آيات القرآن فتم نني كوبتين. كما قال أخي تقي. سيشتا لايون هم يتعلمون الآيات. أتايم سوين آيات القرآن. يسمعون الكلمة. أندجين فعلا ويترجمونها كما يقول لهم الشخص الذي وصلهم الفكرة. إذا بركثين أشتو سيشتي كان ديجوار برات أتا فعال تاتي بسوني. وهذا غلط يجب أن نعلم مثل أخي تقي
ندوت pra që ta shpjegojmë Kur'anin. Ma hiya kalimat al-jihad aslan, limadha atat? Ne duhet ta shpjegojmë se kush është me të vërtet fjala jihad në të vërtet, ashtu siç e shpjegoi dhe vllau ynë këtu. Ma huwa ma'na kalimat al-jihad? Pra kush është kuptimi kësaj fjale? Bi innaka عندما تكون انسان مجتهد, nëse ti je njëri që përpiqesh për veten tënde. Yani ash-shatir fi al-madrasa, do të thotë një person i cili është kërkues i madh në një shkollë. Huwa jihad li ajli al-ilm. Ai person mund ta cilësojnë shumë mirë muxhahid në dije. Ai huwa amal al-insan. Pra, kjo është një punë njerëzore. Lakin Rabbul Alamin, sepse Zoti i gjithësisë, qala akramukum 'inda Allahi atqakum. Thot më i miri për ju është ai i cili është më i devotshmi. Yani yajib an akuna ma akhi, pra akuna rahuman. Duhet pra ky i devotshëm, pra që do Zoti duhet të jetë pra i mëshirshëm me vllajën e tij. Akuna saburan, duhet të jetë i duruar me vllajën e tij. Wa akuna aidan insana musaliman, dhe duhet të jetë e më rëndësishme atë gjithë një njerëz pajisor. Fa yajib ala akhwatani ya'lamu madha hasala ma Muhammad alayhi salatu wassalam, dhe duhet të dinë dhe atë që i ka ndodhur profetit ton Muhammed. Alladhi huwa nabiyuna, ai i cili është profeti ynë. Pra kana lahu jarun yahudi, ka qenë në një fqinj i tij i cili ishte hebre. Wa hadha al-jar al-yahudi kana kull yawm yad'a zibalatahu amama baba Muhammad alayhi salatu wassalam, dhe ky hebre çdo ditë i vendoste plerat e shtëpisë tij në derën e shtëpisë Muhamedit. Ya ti sayyidina Muhammad wa ya'khudh az-zibala wa yarmiha ila makaniha al-mukhassas. Çdo ditë profeti ynë i merrte plerat dhe i çonte në vendin ku duhet çuar. Wa kull yawm ala hakadha al-hal, dhe kjo ndodhte çdo ditë. Andama ata yawman wa lam yara az-zibala, një ditë hap derën dhe nuk i gjen plerat aty. Dhahaba wa taraqa bab al-yahudi, dhe tek dera e hebreut dhe e trokitin të. Qala lahu al-yahudi ma madha ya Muhammad hal qala laka rabbuka bi annani marid, i thot ky hebre mbasi hap derën, o Muhammed, të tha Zoti yt që un jam smur. Qala la ya jari la tu'khidhni lam ara az-zibala amama bayti, jo, nuk më tha gjë Zoti im për smundit tonë, por nuk pash plerat që nuk ishin akid jam ma, por thash se të ka ndodhur diçka dhe prandaj erdha të pyes. Fali li hadha al-mustawa wa li hadhihi ad-daraja yajib an narham ba'dana, ne kët grad ne duhet i mëshirojmë njëri tjetrin. Wa nuharib ba'dana bil mahabba was samah war rahma, pra kjo është lufta që ne duhet bëjmë njëri tjetrin, kush e kush të jetë sa më miqësor me njëri tjetrin. Kunna fa'lan mu'minin, nëse pra nëse me të vërtetë jemi besimtar. Laysat al mushkila bi ayi tariqa, nuk ka asnjë problem në asnjë lloj feje nëse je besimtar sinqer. Allahum bi anna al hadaf wa ridha Allah, sepse çdo besimtar në çdo rrugë që ka zgjedhur do të validejn, do të fitoj kënaqësinë e Zotit dhe kënaqësinë. Yajib alehum an ya'lamu. Yajib alehum an ya'lamu. Pra duhet që çdo njeri ta di. Bi anna kibara sunhum ra's malna. Se pleqt, pra njerëz në mosh janë ajo pasuria jonë më e madhe. Wa nisa hum uruduna wa sabab wujudina. Ndërsa grat janë trëndafilat e jetës tonë. Dhe shkaku i ekzistencës tonë. Wal atfal hum mustaqbaluna al muban. Dhe fëmijët tan janë e ardhmja jonë. Wa ala kull insan aql, pra për çdo njeri të mençur, hafidh wa yudari hadha al amr, duhet që të ruaj këto tre gjëra. Wa an lam yattaba hakadha tariq aw hakadha turuq insaniya akhlaqiya aqlaniya musalima, dhe nuk mundesh që ti të quash veten dhe të ecësh pra në një rrugë njerëzore dhe një rrugë logjike. Fa ana lan aqbal abadan bi an aqul bi annahu akhi al mu'min aw akhi al muslim, nëse ky njeri nuk është në këtë rrugë që un them atëherë, nuk e di se çfarë mund të quaj. E kuptoj, edhe shpjegimi ishte nuk besoj mund të ketë vend për keq kuptime, me një shpjegim kaq perfekt që na bëri Sheik Altai, po un dua të pyes Imam Kaloshin pikërisht për kriteret e të bërit imam sot, kriteret e të predikuarit. A jemi ne të sigurt sot në Shqipëri që ata që predikojnë fen myslimane janë të mirë informuar, janë të mirë shkolluar dhe nuk po themi ka rrezikun e keq interpretimit, siç ndodh në disa raste? Çfarë kriteresh ka sot për të bërë imam apo hoç? Normal që për të qenë imam, për të qenë predikues i fesë islame, për të folur mbi islamin, normal që kërkohet njeriu të ketë pikë së pari një formim të mirë arsimor, që do të thotë të ketë mbaruar studimet islame në një shkollë apo institucion të mirëfillt apo një universitet të mirëfillt.
qoftë në botën arabe, qoftë në Turqi, si kohët e fundit, si ka pas mi fjalë një, gjithashtu, qoftë dhe kohët e fundit edhe në Universitetin Bedër që sa po është hapur dhe në Shqipëri. Në Tiranë. Pra, pikë spari do të thotë që personi në fjalë duhet të ketë një formim të konsoliduar fetar. Më pas, normal që ne në Shqipëri, duke qënë se jemi në periudën e tranzicionit, si në të gjitha fushat, edhe në fushën e fesë islame, ka pas mangësi, që do të thomë, pak njerëz të shkolluar si duhet. Pak njerëz të shkolluar si duhet, për derisa në disa raste, po themi, është mjaftuar që ketë marru vetëm një institut, apo vetëm një shkollë të mesme, dhe pikrisht, po themi, edhe mungesa e liderve të mirëfillt fetar, që është një pasoj e asaj e të kaluar tonë të hidhur, normal që ka dhënë efektet në mos konsolidimin e duhur deri në këtë moment që ne jemi dhe ju si media keni parë her pas here se ka pas tek tuk ndonjë problem apo ndonjë, po themi, mos marrëveshje në institucion në komunitetit musliman dhe po themi kjo normal që ka nevoj për përmirësim, ka nevoj për mirë menajim i të gjithë institucioneve predikuse në këtë vend. Dhe kjo nuk është kaq e thjeshtë sa duket. Po, normal. Ne duhet kemi parasysh dhe diçka tjetër. Ne tashmë jetojmë në një shtet demokratik, ku liria e besimit, liria e predikimit, është e garantuar me kushtetut. Dhe që nuk është i kufizuar ligjrusi, apo predikusi i një bindje, që do mos dëshmërisht të jetë pa tjetër në nënkupole në një institucioni, tashmë kjo është një liri e garantume. Sot, kushdo mund të predikoj atë të që ka beson. Dhe nuk mundet, dhe madje ndalohesh, t'ja ndalosh. Pra, do të ndalohet, t'ja ndalosh. Por, ajo shka duhet në kuadër të kësaj, po themi, kushtetute që tashmë ne e pranojmë dhe jetojmë në këtë vend. Duhet të gjejmë rrugë të tjera, bashkëpunimi, mirëkuptimi, ku më shumë duhet të sundoj bindja dhe mirëkuptimi njëri tjetrit, se sa mekanizmat e tjerë imponus. E kuptoj. Megjithatë, unë dua të di ju gjatë kësaj periudhe që kanë zier këto debate, këto diskutime, çfarë keni predikuar në xhamin tuaj? Keni bërë pjesë të predikimit të xhamin tuaj edhe kujdesin ndaj thirrjeve, keq informimeve etj. Shiko, ne në përgjithësi në ligjrimet tona që predikojmë në përgjami, predikojmë që njerëzit duhet të mirë informohen, duhet që asnjë veprim mos ta bëjnë pa dijeni, pa me pas diturim bia çështje. Ne nuk na lejohet, edhe ritet e thjeshta fetare, edhe ritet e ngushta fetare, ti bëjmë pa dije. Jo më hapa të tjerë dhe veprime të tjera të bëhen pa marrë informacionin e duhur, pa me pas dijeni mbi atë çka bën. Pra, nga këtu starto problemi ku njerëzit kur bëjnë veprime që pa dituria e tyre është më shumë se sa ajo çka din, rrezikohen të bie në gabime, rrezikohet të bie në defekte, ku këto gabime dhe defekte mund të kenë pasoja për veten e tyre pikëspari, por mund të kenë pasoja për të afërmit, për familjarët, por mund të ketë pasoja dhe për vendin, se tashmë thuhet në Shqipëri. Celula, gjihadiste, etjere. Terma nga më të ndryshmet, po themi, që më pas kryojnë panik, dhe ajo shka është më rëndësishme është që ne në masën e besimtarve, në masën e populatës, mos të nxisim panik, se sa të nxisim qetësi.
Mirë kuptim. E kuptoj. Kam dhe një pyetje të fundit. Në fakt do doja shumë të mësoja se sa ditë ka Sheiku në Tiranë dhe çfarë takimesh ka zhvilluar gjatë këtyre ditëve në Tiranë. Në nisazh do Sulejmanin ahar. Dhe qëllimi i vizitës së tij. Takriban asbu' yani bil kull ziyarati satakun asbu' inshallah. Pra afërsisht kam një javë. فلن أؤكد متى سأذهب ربما الظروف ستجبرني أن أبقى مندت që të rri edhe 2 ditë por nuk e di si do shkoj punët mund të rri më tepër ose mund të nisem më shpejt nuk e di لكن أريد أن أعطي رأيي بما قاله أخي duhet të jap pak mendimin tim për atë që tha dhe vllajim në kiu في موضوع ما يحصل الآن في الدولة الغالية ألبانيا وبشعبنا الغالي الألباني الموجود për sa i përket gjendjes që është sot në Shqipëri البيت إذ لم يكن هناك أب وأم në shtëpia në të cilën nuk ka baba ose nën ويكونوا متفاهمين لإدارة هذا البيت كيف عيد إذا ما كان في أم وأب متفاهمين نعم نسه بابا dhe nëna nuk kuptohen me njëri tjetrin هذه العائلة ستنتزع ستخرب يعني kjo familje përfundimi i saj është shkatërrimi لا فعندما يكون أهلنا في الجوامع وفي الكنائس nëse njerëzit tanë që shkojnë në xhami apo në kisha ju akidun li atfalahum bien bien al qanun aw hiya al ab yani allati tudir al dawla nam enhu al qanun yajib an nalja ilayh wa yajib an nahtaram al qanun nahtaram jayshina wa amnana në momentin që imamllaret në për xhami apo priftërinë për kisha i mësojnë njerëzve që vinë në këto institucione që ligji duhet të respektohet وان يلم شمهم بشملهم بالطرق العقلانيه السلميه dhe neve të sillemi dhe të hecim në një rrugë e cila e pranon dhe logjika demokracia ليست ملعبا نلعب يمين ويسار sepse demokracia nuk është një fush futbolli në cilën luan sa më të djathtë hatta demokracia leha usus wa leha turuq wa leha hudud demokracia ka ligjet e saj kufit e saj dhe wa leha princip yani leha principin e saj si demokraci yajib an nalja ilay në cilin neve duhet فهذا ما اتمناه من اهل الغوالي من الشعب الالباني بان يلجوا الى هكذا طرق për këtë un i kërkoj popullit وان يشكر الله على bazonte kjo demokraci që kanë وان يشكر الله على هذه النعمه التي هم فيها dhe i kërkoj që ta falenderojnë Zotin për këtë mirësi të madhe që e kanë kjo demokracia duke qenë se ashtu si tha edhe imami Kaloshi ne jemi në tranzicion akoma edhe sa i përket mënyrës si menaxhojmë situata të tilla me të cilat nuk kemi përballur më parë ju keni pasur një takim me krerët e komunitetit musliman apo me përfaqësues të fesë islame në Shqipëri çfarë u keni këshilluar si ta menaxhojnë këtë situatë e cila është delikate askush nuk duhet ta egzagjeroj siç e tham edhe pak përpara ana taban iltaqit alan ma akhayn normalisht jam takuar me dy prej vëllezërve alladhina hum aidan imam jami' dy prej imamllarëve që janë sot në wa ya'maluna ala isal ar-risala li ahlihim wa li ikhwatihim të cilët punojnë për të dërguar mesazhin e drejtë në xhamitë e tyre al shaab al almani fi majal amalhum për të punuar dhe për të jetuar populli shqiptar pra në punën e tij dhe në vendin e tij andama ara hakadha nas nasi shok ta njerëz kështu aqul alhamdulillah hum wal hadha al balad wa hadha al shaab fi alf ni'ma nëse shoh se shqiptarët janë si këta dy njerëz që kanë takuar Atëherë them se Shqipëria është në një mirësi të madhe. Lakin a'udu ila an-nuqta. Por kthehem përsëri tek ajo pikë. Arju min ad-dawla wa min ikhwati al-muslimin wa al-masihiyin min kull al-adyan. I shpresoj prej shtetit, prej muslimanëve, prej kristianëve që gjenden këtë vend, bi an yaqbalu që të pranojnë bi an tusa'idu al-hukuma ala ta'min salamihim wa amanihim. Që të pranojnë njëri tjetrin dhe të ndihmojnë njëri tjetrin, njerëzit në shtetin dhe shtetin njerëzit për të ruajtur paqen dhe sigurinë e tyre. Jo në rrugë të dhunshme. Ana kam tërgjëm fi Almania, li se bërë të lugat. Unë si përkëthyës një Gjermanisht, një Gjermani. Polis la jelë të i khilale sëvani ala el muatënin. La jelë kalë kapdë alim khilale sëvani. Inë më hunak muraka bëli adet ashur. Sepse policia nuk të vjen direkt dhe të kap ty për një diçka, por ka një vëzhgim për disa mujorë. Jarën e të sarrufatëhum, jesma unë telefonatëhum, dëgjon telefonatat e ti, qëfar flet, qëfar vëpron, dhe kure
kur bindet se ka një diçka apo një dyshim, rai qadi dawla merr mendimin e prokurorit. Wa andama ya'ti huwa al-qarar, në momentin që jep leje prokurori, ai ila al-mahkama aw ila al-sijn, e merr dhe çon në gjykat. Hadha la ikhtalif an bayt adi, hadha shay, hadha at-tasarruf la ikhtalif an bayt al-adi. Kjo pun nuk është një diçka jo normale. Andama ta'tini binti, nëse vajza ime vjen, tequl ya baba ukhti ta'addat alay, vajza ime o baba im, pra vajza thot motra ime më goditi, idhabi ilaha wa quli ta'ali baba yuridik, thuaj pra motrës që të vi pak te babai. Wa aydan al qadi yaqulu lil shurti idhabu ati li bihi, kjo është edhe gjykatësi i thot policit merre pak atë të cilin ka bër diçka që ta pyesin se çfarë ka bër. Fa arju min kull ahli ash-sha'b al-albani, dhe i kërkoj të gjithë popullit shqiptar bi'an yattakhidhu al-aqlaniyya, të timbizotroj logjika, wa yansu khalisan wa qat'an bi anna hunaka jihad fi Suria aw fi al-Iraq aw fi ay dawlatin ukhra, dhe të binde një herë mirë se nuk ka jihad në Siri apo në Irak apo në vend tjetër. Insan al-muslim, dhe besoni këtë zë që po vjen nga një vëlla musliman, innahum wallahi maghrurun wa yuba'una, sepse këta njerëz janë dërguar atë, janë të abuzuar me ta, janë shitur, janë të shitur. Hunaka nas ya'maluna samsara yabi'unahum bi kull mujahid 1400 dollar عندما يذهب الى سوريا يقبضون, ka njerëz që mund të paguajnë atë i cili organizon, që mund të paguajë deri në 1400 dollar për një person që mund ta sjellë në Siri. Zaid al-musa'adat ash-shahri hadha ma ana qara'tuhu fi al-a'lam wa ma ta'akkadtu min ba'd al-ashkhas. Këtë çfarë po lexojnë nëpër media dhe jam i siguruar dhe jam vërtetuar se çfarë po ndodh. Ukhti al-ghalia la yujad hunaka shay ismuhu jihad. Në Siri nuk ka jihad. Yujad hunaka al-an tani mund të thuash që ka në Siri. Ma al-asaf ash-shadid. Për fatkeqësisht bi an usammi hatta ikhwati al-bashar aw ba'd min ikhwati al-bashar. Naam. بانهم ارهابيين, mund të fatkeqësisht mund të thuash që për disa vëllezër të mirë pra ti quash terrorist qatlina wa tadmira kulla ma huwa mawjud fi hayatina, që të vrasin dhe të prishin vendin ton, ma'amiluna kullaha ansaraqat, shumë prej fabrikave dhe uzinëve tona janë shkatruar dhe janë pastisur. Al-Masihi aw al-Muslim la farqa hunak ladayhum بين المسلم والمسيحي. Do të dish për këta njerëz nuk ka dallim. Jo, ata luajnë me rasën ka kurrat e qadem në fshat. Për këta njerëz nuk ka dallim fare se a është një siran musliman apo kristian. Këta njerëz vinë dhe vrasin njerëz. Ne do të kalimoha ala telfaz. Kjo fjalë duhet që të thuhet në televizion. Yani ka tifl andama yudha bil furn wa yushwa wa yajlusuna li akle. Kalam adhim hadha. Ya ukhti. يعني اسمح لي ايه نعم. فلذلك نحن يجب ان نقول ما يحصل الان في سوريا لا علاقه له بالانسانيه ابدا, فرا مند ثيمي që çfarë po ndodh sot në Siri nuk ka asgjë, nuk ka asgjë që të mund që i përngjason njerëzores dhe fetares. Fa arju min jami' akhwati al-alban an yaq'udu fi biladihim, dhe i lutem të gjithë shqiptarëve që të rrinë në vendin e tyre. Inna nuridu musa'adatuhum ghadan fi 'a'at a'mar al-bilad, dhe neve i kërkojmë ndihmë atyre nesër kur të pushoj lufta që të na vinë dhe të ndërtojë vendin tonë. Ashtu siç po na shkatrojnë duart e huaj vendit, i lutemi nesër popullit shqiptar nëse ka mundësi ta ndërtojë vendin tonë. Edhe thirrje kjo nga ambasadori i paqes i autorizuar nga komunitetet fetare në Siri, nga partitë opozitare dhe nga përfaqësuesit e të gjithë fisteve, nuk besoj që mund të vihet në dyshim dhe nuk besoj që ndokush mund të mos e ketë marrë këtë mesazh i cili falenderoj, zotrin ishte shumë i vlefshëm. Unë në fakt ju falenderoj të dyve që ishit sot me ne, me gjithë jemi munduar të sqaronim shumë gjëra rreth gjithë kjo shqyptimeve që ka rreth çka po ndodh sot në Siri dhe si po përdoret ajo nga pikpamja fetare. Më së shumti mbrëmja sot me dhe ky emision mua më ngjajti me një leksion të vyer për gjithë besimtarët muslimanë dhe jo vetëm, gjithë ata që na kanë ndjekur mbrëmjen e sotme. Diçka të fundit. Në fund të këtij emisioni, realisht edhe në rolin e tim si predikues, dëshiroj të lutem për të gjithë ata të cilët kanë ndruar jetën në Siri, që Zoti t'i mëshiroj ata dhe t'i preh në paqë dhe t'i bëj banor të xhenetit të gjithë ata të cilët kanë dhënë jetën. Gjithashtu i lutem Zotit që të gjithë të afërmive të këtyre që kanë ndruar jetën, Zoti t'ju jap durim, forcë dhe që
ti qetësoj shpirtrat dhe ti qetësoj ata dhe ti u jap sa më shumë kurajo që ta kalojnë sa më lehtë këto që ndodhin atje. Të falenderoj, e njëkohësisht të falenderoj gjithve ju që na keni ndjekur, në qoftë se doni të kontribuoni për atë çka po ndodh në Siri në emër të Zotit. Shkoni edhe ndihmoni me ndihmë, ndihmoni ata që kanë nevojë për ushqime, ata që kanë nevojë për ilaçe, ata që kanë nevojë për ndihmë mjekësore. Mos shkoni në luftë për të vrarë sirianët edhe për të vrarë edhe vetë. Mund të shkoni ta ndërtoni Sirin kur konflikti aty të ketë mbaruar. Besoj gjithçka ishte e qartë për gjithë ata që na ndoqën. Faleminderit.